Hector Seiko ishte ende në atë qytet ku 31 vite më parë, një mëngjes koriku kishte përshëndetur për herë të fundit babain e tij, Tao Seikon. Ato 31 vite kishin kaluar me një ritëm të çuditshëm, nxitimthi, por edhe zvarr, me tension, por dhe me shpresë, në luftë përmbijetes, por edhe me forcë për të ecur përpara. Jetuan 31 vite me një ëndër. Babai mund të jetë diku. Ku? Ne nuk e dim, nuk e shohim, por ai është gjallë, është diku. Vitet 1990-1991 po shënonin rënjen e diktaturës në Shqipëri, e bashkë me të kishin ndezur në ndërgjegjen e Hector Seikos kurreshtjen dhe guximin për të gjurmuar të vërtetën, për të kërkuar eshtrat e të vdekurve të familjes së tij dhe për të zbuluar manipulimet që ishin bërë gjatë procesit të fshet politik ndaj të atit Tao Seiko. Ai vendos të futet në arkiva e të zbuloj të vërtetën. Pse ishte arrestuar baba i tij? A kishte patur ai përplasje me krerët e regjimit? Çfarë thon arkivat sekrete për përgatitjen e arrestimit, gjyqin e fshet dhe dilemat nëse jetonte apo e kishin vrarë? Ime ma vdiq, si ishte se do të ma, atëherë lëmidhi detyra mua me kërku babën tem. Dhe ta kërkosha unë se zban. Dhe i baj një kërkesë Ramiz Alis. Ramiz Alia në atë kohë ishte president. I baj kërkesë, shkoj, më vjen përgjigja që do të shkosh ministrit të mbrojtshme. Shkoj në ministrit të mbrojtshme dhe te pjesa e pjesa tjetër e ministrisë të mbrojtshme, ajo që është njit me teatrin, dali oficer, shkoj te vendi që i merrshin përgjigjet njerëzit. Dhe shkoj me letër. Do të çfarë problemi të ke? I them kërkoj me ditë për babën tim. Filanin. Po pse më tha, nuk e di ti tha për filanin se çka ka ndodha? Po pse më i thash, ka që diot duke mund që e di dhe vjet kërkoja? Pse se di kërkoj? Nuk e di, prandaj vje kërkoj. Ndek të mrenshme në Shkodër, tha. Shkova ndek të mrenshme në Shkodër, më pritin në ngretarit ndek të mrenshme, i dhash gjithë këta që disha unë, këta gjithë informacionet që kisha unë, nga dita arrestimit babës e deri në fund, më shikaj edhe më shifë se kështu si me habi, dhe më si, nuk e di. A ba Ministria Drejtësis, ta e ke thjesht këtë punë, ta shko ba një kërkes Ministri Drejtësis, ta do të merresh përgjigjen prej Ministris Drejtësis. Shkova në Ministri Drejtësis, dhe për herë të parë, në janarin e vitit 1991, mora dëshmin e penalitetit të pushkatimit Tao Seikos me 19 shkurt të vitit 1962. Për të quajturin Tao Seiko, i biri i Mehmet dhe Shqyqyrane, lindur më 1912 në Filat, me vendim numër 3, 24/2/1962, të gjykatës së lartë, kolegji ushtarak, është dënuar për tradhti ndaj atdhëut, dhënje dhe marrje informatash zburimit të huaj, agitacion e propagandë sipas nenit 64, 69, 73 dhe 76 të kodit penal, me vdekje me pushkatim, konfiskim të pasurisë, pjesës së tij dhe humbjes të së drejtës elektorale për 5 vjet kohë, heqen e gradës ushtarake, ekzekutuar me datën 13/3/1962. Në vitin 92, qershorin e vitit 92, unë iku nga Shkodra, puna në Shkodrë më rëj, dhe në përmjet një mikut të babës tem, u futa në Gardën Republikës si nën oficer. Detyra e parë që kam vu vetit kërë marrë 92-shin Tiranë, ka kenë. Me zbulu të vërtetat e gjithë kësaj masakër të madhe që ka ndodhë në familjen tonë. Cila ishte detyra që i vuna vetit. Unë jam i njëjti i vetmi person që do të luftoj për me zbardhë dramën e madhe të familjes Seiko. Këta njërës, të tre vëllezërit, edhe nëna jeme, kanë luftë, kanë luftu. Dhe në fund, shokët e tyre të armëve, shokët që kishin luftu me ta, i dhanë edhe plumin. Përfundimisht i dhanë edhe plumin. Pra unë ishe personi që do të merrshe se zban, pa tjetër, pa diskutim, për të zbardhë të vërteta. Për të zbardhë të vërteta. Pse? Sepse normalisht nëna kishin hedhë baltë. Sepse normalisht s'kishim në mënyrë absolute, s'kishte asgjë të vërtetë. Çdo gjë ajo ishte një farsë e krijuar dhe e krijuar shumë keq. Saqë po të merrish letrat dhe ti lexosh sot shef atë që ata ishin dhe të paaft. Ata ishin kriminela, por të paaft. Kishin ndërtuar dosje gjyqësore të asaj natyre, i akuzoshin këta për agjentat këtij dhe të atij,
vetëm e shprej, më tha kështu, i thash ashtu. Më tha ashtu, i thash këtu. Në 92-shin, i kam vut detyrë vetit, me nxerrë të vërtetën. Kam shku te Nurohoti, kam shku te Bashkim Kopliku, më ka dhënë support në mbështetje Pjetër Armblori, kam hap dosjet, kuptohet, kam hap fillimisht dosjet e babës tem. Fillimisht. Kam hap dosjet dhe kam fillu me marrë informacion. Në gjitha drejtimet. Kam marrë dëshmi, me dhjetra dëshmi nga njerëz të ndryshëm, të cilët kanë pas raport marrëdhënie me Tao Seikun. Kam marrë dëshmi nga persona të cilët janë një pjesë janë verbale që unë verbalet nuk i përdori. Po ta thom shqip, unë verbalet si përdori, sepse për mua verbalet nuk kanë peshën e asaj që duhet të kenë. Kurse karta kanë, thotë italiani, ajo që është shkruar në letër, s'ke ka ikë, nuk e ku shkon, nuk e ç'a ban. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve për 26 vjet kam qindra faqe dokumenta. Se me kalimin e kohës kam marr dosjen e Temes. Kam marr dosjen e Sokolit, kam marr dosjen e Mondit. Se djali i tjetrit të Mesekos u dënu bani 8 vjet burg dhe 7 vjet internim. Kam marr dosjet e gjithëve këtyre. Sipas një informacionit u thotë që edhe Suloseko e paska një dosje, po realisht unë dosjen e Sulosekos nuk e kam qetë. Ai xhaxhaj që vrau veten në Shkodër. Një prej pistave të kërkimeve të Hektor Sejkos ishin arsyet që kishin çuar në arrestimin e babait, cila kishte qenë shkuara e tij e afërt, marrëdhëniet me drejtuesit e regjimit. A kishte pakënaqësi Taho Seiko nga regjimi komunist që ishte instaluar në Shqipëri ndaj atij sistemi ku edhe ai kishte pjesën e tij të kontributit? A kishin pakënaqësi këta njerëz patjetër? Është e padiskutueshme se këta kishin pakënaqësi. Kishin pakënaqësi dhe pakënaqësi këta i shpreshin. Por pakënaqësia si mas atyne, është krim, po pakënaqësia është njerëzore, është gjë nga njerëzore. Njeriu ka pakënaqësi dhe me vetvetit. Një pakënaqësi është edhe brenda familjes. Jo më brenda shoqërisë, jo brenda këtyne rrethëve politike të famshme që në Shqipëni në atë kohë kishin problematikën e vetë. Është dënu baba jem në 56, është dokumentume, konferencën e Tiranës. Ka fol baba jem, është e vërtet. Nuk ka ndaj pa fol. Më ka thënë nana jeme. I kam thënë 100 herë mos fol, Tao. Mos fol. Tao Seikoja flitte. Tao Seikoja flitte dhe atë që thotë Tao Seikoja, ato që thotë Tao Seikoja, ishin fjalë të argumentume dhe flitte bate oponentë si opozit. Bate oponentës. Ishin fjalë të që nuk mund t'i lëvizshe as një pik, as një presje. Pse? Së mund t'i lëvizshe as një pik, as një presje. Sepse Tao Seikoja, duke marru një shkollë ekonomi politike, shkenca ekonomi politike në Athinë, në Universitetin Frances, kishte tjetër botë kuptim, kishte tjetër ide në nënkry, dhe shifte se çfarë damit i madh po i bante kësaj shoqëni shqiptare të famshme me ata hatanat që i bashin ata në raport me ekonominë, në raport me zonat e tjera. Një shemb. Ishte në komisionin e planit të shtetit. E çojnë në fabrikën e sheqerit Maliç. E fillon bisedën te roja, edhe shkon deri te drejtori. Tash i masi kryen këtë punë, do të thotë do të japin një material me shkrim për sa i përket problemit, cila ishte aja, esenca, një kombinat si ky, i sheqerit, një vend si Amerika, me shumë i pasur, ose u dite që ishte shumë i pasur në Amerika, nuk ka asnjë lloj interesit për me e bë, edhe për me e majt. Ka një raport kostoja, me sheqerin e blem jashtë, të ardhur në Shqipëni, është 10 fish më amalli këtë që përlohet këtu. Ka hangër vrete, Tao Seiko, ka pushim nga puna, ke letra në aty. Ja, këto që flasun janë me letra. Zoti Tao Seiko, këtu, ju njoftojmë se në bazë të shkresës së Kryeministrisë numër 14 fraksion 99, datë 28/7/1948, juve shkarkoheni nga detyra. Ndërsa Enver Hoxha do të shprehë kundër Tao Seikos në një mbledhje të Byrosë Politike të vitit 1954, ku diskutohen
kandidaturat për kryetarët e komiteteve ekzekutive të këshillëve popullore të rrethëve. Enver Hoxha shprehet kundër emërimit të Taho Seko si kryetar i komitetit në Delvin. Unë nuk jam për Taho Sekon se është çam, dhe në Delvin nuk bën të vej, se atje ka shumë çamër dhe do ngatroj më shumë punë me çështje akraballoqësh. Po ashtu, në një fjalim të vitit 1956, edhe Mehmet Shehu do të shprehej. Ka njerëz me tru të mykur si Taho Sekoja që mendoj se sigurimi s'ka bërë kthesa. Kulmi do të ishte në një debat me Nezhmi Hoxhën në një mbledhje të organizatës Bas të Zërit të Popullit, po në vitin 1956. Nezhmi Hoxha ishte vënë atë ditë në atë mbledhje në qendër të një debati të nxehtë që lidhej me luksin e familjeve të udhëzve në një kohë që populli ishte në krizurie. Taho Seko i kishte thënë Nezhmi Hoxhës në atë mbledhje hapur dhe pa frikë: "Ju jeni me makina, jeni me vila. Ju merrni ushqime me çmime shumë të lira dhe keni rroga shumë të larta, ndërkohë populli s'ka bukë të hanë. Kjo duhet të riparohet. Ne po flasim për të mirën e partisë dhe për të mirën e pushtetit, që të korrigjohen këto gabime sepse realisht ky diferencim i madh midis popullit dhe udhëheqjes qëndron. Duhet të bëni mea culpan dhe të rregulloni situatën sepse normalisht në këtë situatë jemi duke shkuar të gjithë keq në këtë drejtim." Por ta ose ka u fut rrasi zapatase. Dhe në 56-ën është prap dokumentat i ke aty, është vendimi, është çu biroz politike, është marrë vendimi për të hjek nga Tirana dhe nga zoni popullit pa tjetër që s'diskutohet, të bu hjek nga Tirana, dhe është autorizimi për shku si drejtori parkut në Shkodër, i parkut automobilistik në Shkodër. Tiran, 6 gusht 1956, me vendim të sekretariatit të Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, emërohen i drejtori ndërmarrjes së transportit automobilistik shtetëror Shkodër, duke u paguar me rrogë mujore bazë 8.000 lek. Marrëdhëniet financiare nisin nga data 16/8/1956, ministri Tonin Jakova. Pas kësaj përplasje e politike, Taho Seko largohet nga Tirana me gjithë familjen. Hektori ishte atëherë 10 vjeç dhe e mban me të mirë skenën e largimit me policë. Më mend një makinë Skoda të madhe, 10 policë. Shpinë kena pas kuash vrazë Majdari, fiksi aty kena pas shpinë. Në Tiranë. Si tash më mend atë skenë se harrojun, s'mund ta harroj. 10 vjeç kam kanë. I morën policë të gjithë rrobat, i ngarkunën makinën dhe na shunën në Shkodrën për dhunë, me dhunë. Çka kishin bë? Sepse i matë me note, që kjo do të ishte e momentit, e një periudhë të shkurt, familjen po e lanë këtu se e kam me shtëpi. Edhe unë po shkoj në Shkodër, po punoj në Shkodër një periudhë sa të ashtu. Jo, më nuk mund të rritë në Tiranë ta ose i koja, ishte e pa mundën. Dhe në korrikun e 60, 58 korrikun e 60, ta ose i koja arrestu. Dosjet hetimore dhe gjyqësore janë skandal. Janë një skandal i madhë. Kanë rru datat, kanë lëviz me data, janë dy hetime. Ashtë hetu, po thone me 10 gusht vitit 1960, me 10 gusht. Ka një proces verbal hetimit. Tashti, që nëllë, nëllë një fenomen tjetër. Në këtë proces verbal hetimit, ta ose e ko s'pranë në mënyrë absolutë, s'pranë në zëa. Kanë vu një datë tjetër, kanë vu datën 10 gusht në një proces verbal tjetër. Ku ta ose eko e i pranën tana. Të shi si ka mundësi që brana, brana janë dy proces verbale, brana një date, të cilat kundërshtojnë njëna tjetërën. Këtu se pranën, ku se këtu pranën gjithka. Së mund të ndodhin. Ashtë absurditet. Pa, normal. Torturat të diskutohen, unë kam të thash me gjithë se verbalet realisht së duhet mu marrë me verbalet, kam gjana verbale, unë kam gjana që kam gjana shumë të randa verbale, për nuk i tham. S'kam arsye për mi tham. Nuk i tham. Se që kanë banë te, se që kanë ndodhë, se si kanë tërturu. Nuk i tham. Janë gjana që me dokumenta si kam, të mos i pas me dokumenta, nuk du mi përdorë. Se sa i gënjeshtër dhe i manipuluar ishte procesi hetimor dhe gjysor i grupit Çam, e vërteton edhe ky dokument, ku Kadri Azbiu thot se Taho Seko nuk pranon të flasë dhe kjo i pengonte që të bëni një gjyq publik si që bë teme Sekos. Pra,
Tao Seko nuk ishte pranuar asnjë akuzë në hetuesi, ja çfarë shkruan Kadrias Biu. Tao Seko akoma nuk flet. Ai jo vetëm që dobson deri në një farë shkallë procesin gjyqësor, që të bëhet publik, por pengon zbulimin e fakteve që ai din si element. Brenda afatit të kërkuar, do të bëjmë përpjekje për ta zbërthyer. Deri më sot, ndër 38 të arrestuarit flasin vetëm 22, ndërmjet të cilve të gjithë kryesorët me përjashtim të Tao Sekos. Të tjerët flasin vetëm pjesërisht, 10 nuk flasin fare. Prandaj, që të zbërthehen dhe të tjerët duhet një kohë gjatë. Ministri i Punëve të Brendshme, General Lejtnant Kadrias Biu. Të gjithë pikpyetjet mbi këtë proces të inskenuar, Hector Seko i ka përtypur për vite me radhë. Përgjigjen e gjen me sreshtave në shumë dokumente, por edhe në dëshmit që ai ka mbledhur. Madje një hetues i çështjes i ka zbuluar edhe bindjen që ai kishte mbi këtë proces. Kam taku vetëm një hetues të grupit. Kam taku një hetues të grupit, i cili e kam pyetur thjesht për, jo për në gjapë, e kam pyetur. I kam thënë, duhet të bëj pyetje, i kam thënë, ai s'ka pas punë me babën, ka pas me pjesën tjetër, me persona të tjerë të grupit. I kam thënë, kanë kalu gjithë të vite, ka kanë partizan me temin e. Kanë kalu i thash gjithë të vite, a ka mundësi me të bëj pyetje? He, më thamë, çfarë pyetje dhe me bëj? Cilë është opinioni jotë sëtë? A di që pëtha? Ashtë pregatit në Athinë, tha, ka shku në Sofje, ka shku në Mos, ka në Tiran. Kje ishte përgjigja ti. Sa mund besohet, sa mund këtë vërtet, nuk e di. Së di. Unë besoj Zotë. Unë ruj integritetin tem si person, si individ. Nuk më shkon mendja për me bën hakmarrje. Që dhe me dash me bën hakmarrje, s'ke ku i merrat, sa ata i vranë në njëni tjetrin. Po dhe së më shkon mendja me bën hakmarrje. Edhe po tëm një aspekt dhe vokël. Kur ka marrë dosjen e babës tem, hetusi që mundi këtë betë në dorë babës tem, se nuk e di unë fundin, sepse dosja s'ka proces verbal, pushkatimit. Thot është pushkatu, po proces verbal pushkatimin nuk ka. Kam gjetë emrin e hetusit, hetusit fundit, se kalken tre hetusa njëni mas tjetës, Stavri Mali, një e satë e satë mani, as dizje kishte, edhe Ferhat Matohidi. Ferhat Matohidi, vitet e kryesia e kuvendit, kalote para komitetit qendror, unë ishë oficeri gardës republikëse, kishe i pistolet në brez. Unë e dishe kush ishte Ferhat Matohidi, e shifshe Ferhat Matohidi gjele, dhe mu së më ka shku në herë menja, për me vu dorën në brez, së më ka shku menja, jo me vu dorën në brez, për me marrë hakun e babstem. Pse? Besoj në Zot, ta thash besoj në Zot. Ja ka dhënë jetën tjetër kush dhe ja merr jetën tjetër kush. Si jam unë ai që merr me këtë punë. Atë që e kanë bë, normalisht, në një mënyrë ose një tjetër, e paguajnë vetë. Siç e paguajnë një pjesë e mirë aty në Kadrias Biu me kompania tanë që ishin ata, edhe të tjerë kuptohet ajo punë. Prej 27 vjetësh, nga momenti kur mori dokumenti ku thuhej se Tao Seko ishte pushkatuar, djali i tij Hektori nuk kresh së kërkuari të atin. Ai do të di ku është vari, ku prehet prej 56 vitesh babai i tij, ku prehen eshtrat e xhexhëllarëve të tij Teme dhe Sulo Seko, ku prehet trupi i djaloshit 23 vjeç Sokol Seko. Jam interesuar në të gjitha format dhe të gjitha mënyrat. I kam bërë thirrje njerëzve që mund të kenë informacion. Që ta japin. Kërkoj të vërtetën, se më shërben, se më intereson, dhe kërkoj varrin ku e ka. Kaq. Nuk kërkoj në mënyrë absolute, absolutisht asgjë tjetër. S'kam përgjigje, dhe as kërkush nuk merr mundimin për me liru ndërgjegjen e vet, për me liru ndërgjegjen e vet, dhe me thonë të vërtetën. Kanë kalu tanë këta vite, nga 60 deri më sot, i thojnë 40, 58 vjetë, ka maruaj a punë, ashtë mëllaj kapitull, nuk njallet ma ta, ose, s'ka, ka maru, ka vdek. Do t'ishte vdek, edhe po mos ishë pushkatu, do t'ishte vdek, nuk do t'ishte gjallë sot. Se i dërti dhe si 1912, do t'ishte vdek, kushe di se sa ma herët. Por problemi është që këta se japin atë punë, nuk dalin, nuk dalin, s'japin.
se existon proces verbal pushkatimit. Tështi, proces verbal pushkatimit për teme sejkon s'ka, për taho sejkon s'ka, për sokol sejkon është i proces verbal pushkatimit. Po ka të zënë, që ka thënë sokol sejkoja, që i kanë thënë sokol sejkos dhe që ka thënë sokol sejkoja. Po ku a vend i varrimit, jo. Pra sokol sejkoja është në 74. Leni këta që kanë 60, 61, 62. Nuk ka proces verbalet e pushkatimit, janë, nuk ekzistojnë. Dhe s'ke ku i marë, ku i marë, s'ke ku i marë, ku i marë. Këme pytë, ku i mi thanë? Murit mund t'i flitë gjithë ditën, po murit s'këthen përgjigje. Nuk këthen përgjigje muri. Muri është i heshtur.